Zëvendës Kryeministri Vladimir Peshevski u shpre sot se qeveria është fuqimisht e përkushtuar që sa më shpejt të ngushtoj dallimin e zhvillimit me zvendeve malore dhe për këtë qëllim pas rebalansit të bugjetit të Republikës së Maqedonisë 3 vjet me radhë, si pas ti rritet numri investimeve në këtë program. Në dënishën të sinica, Në mbledhjen e sotme u ndan 42 milion denar për 44 projekte që janë dërguar nga ana e qendrave rajonale dhe komunave për zhvillim të vendeve malore, me të cilat më parë ishin të kontrolluar dhe vlerësuar sipas kritereve të vendosur nga ana e komisionit profesional të themeluar prej Ministrisë për Qeverisje Lokale. Zëvendës Kryeministri Peshevski po ashtu theksoi se me anë të dy thirrjeve publike të këtij viti, në Maqedoni janë financuar 107 projekte në një vlerë prej më shumë se 2 milion euro. Me realizimin e dy thirrjeve për pjesëmarrje këtë vit, me program për zhvillim të drejtë rajonal prej buxhetit të Republikës së Maqedonisë, janë realizuar gjithsej 107 projekte në vlerë prej 132 milion denarësh ose më tepër se 2.2 milion euro. Ministri për pushtet lokal, Lirim Shabani, theksoi se për e të parë qeveria dy herë brenda vitit ka bërë thirrje publike për pjesëmarrje në projekte. Që në fillim dua të theksoj se si risi këtë vit, se kjo paraqet praktik të pazakonshme të cilë qeveria për herë të parë aplikon në përmjet kërkesës publike dy herë në vit, qeveria shpërndan projektet. Lirim Shabani, mes tjera shta se qeveria vendosi të hapë 8 qendra biznesi në teritorin e Maqenis, dhe si pas ti, kjo shkon në favor të komunave që do t'ju ndihmojnë ndërmarjeve. Sa po arrit vendimi që qeveria të hapë 8 qendra biznesi në teritorin e Maqenis, dhe kjo është në favor të qendrave komunale të cilat financiarisht do t'ju ndihmojnë ndërmarjeve të vogla dhe të mëdha. Nga qeveria po ashtu theksuan se ky program ka rezultate pozitive dhe për këtë qëllim do të dyfishohet shifra investimit në 5 milion euro për programin e zhvillimit të barabartë rajonal.